Një propozim francez do hap rrugën që Maqedonia e Veriut të nisë negociatat për antarësim në BE. Propozim kë i cili vendit do t'i zgjidhë të kontekstin me Bullgarinë dhe hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Konkluzionet mbi propozimin ultimatum, jo faleminderit. Ishte protesta gjithë popullore e thirrur nga opozita maqedonase kundër këtij propozimi. Kjo protestë u karakterizua me shumë dhunë e deri në eskalimin e situatës në pikën e përplasjes etnike mes shqiptarëve dhe maqedonëve. Kjo e fundit s'ka një arsye konkrete, por edhe gjuajtjet me armë ishin pjesë e gjithë kësaj katrahure. Për më shumë se 2 javë, qytetarët maqedonasë blokuan rrugën para kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Aty ata dolën edhe me tenda, makina, karrige. Ata u përgatitën edhe me ushqim e ujë. Ishin të këmbullur se do të qëndrojnë aty derisa qeveria asaj kohe të tërhiqej nga pranimi i këtij propozimi. Nuk pranojmë bulgarizim, ne jemi maqedonasë. Gjua maqedonase nuk rrjedh nga gjua bulgare. E shumë e shumë thirrje të tjera karakterizuan protestën dyjavore në vend. E në këtë pikë, ne do shohim në detaje se çka ishte ajo që shtyu këta njerëz të bëjnë gjithë këto. Propozimi francez shkaktoi një vërshim të dezinformatave, manipulime mediatike dhe teorive të konspiracionit në media dhe komunikimet publike në Maqedoni. Në dokumentin e njohur si propozimi francez, të cilin e ka publikuar qeveria Maqedonisë së Veriut në faqen e saj zyrtare, thuhet se lidhur me përkthimet e legjislacionit të Bashkimit Evropian, BE-ja nënvizon deklaratat e përshtatshme të njanshme të Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut për sa i përket gjuhës maqedonase. Në këtë dokument gjithashtu theksohet se në procesin e zhërimit të BE-s, thelpsore mbetet bashkëpunimi rajonal dhe raportet ndërfshinjësore. Ja kujtojmë rëndësinë e rezultateve të prashme dhe zbatimin e marrëveshjeve bilaterale, përfshirë këtu edhe marrëveshjen e Prespës, si dhe marrëveshjen për fqinësi të mirë me Bullgarinë, janë pjesët kryesore të dokumentit të publikuar në faqen e qeverisë. Por duket se këto dokumente u injoruan tërsisht, fillimisht nga mediat online, të cilat nuk e bën publikimin e tyre në asnjë shkrim ku thuaj kundërta e këtij dokumenti, e më pasaj edhe nga qytetarë që nuk gjatën rrugë për të lexuar këtë propozim dhe për të dhënë vetë një vlerësim të situatës. Në këtë pikë, media online bartë mbi supe gjysmën e përgjegjësisë. Duke analizuar thirrjet e protestuesve, ne kemi parë shumë lajme të shpërndara në rrjetet sociale në lidhje me propozimin francez. Kjo ishte një fryrje në zjarr që frustroi edhe më shumë qytetarët, duke mos dëgjuar më as thirrjet e qeverisë, as sharrimin, as leximin e drejtë të propozimit francez, por vetëm disa scroll në rrjetet sociale që shtyn ata të dalin në rrugë dhe të dëmtojnë objektin e kuvendit dhe jo vetëm. Duke u nisur nga analiza mediatike, gjuha e urrejtjes dezinformatat manipulimet mediatike, që u bën nga Instituti për Media dhe Analitik, IMA Shkop, shojmë se fillimisht një dezinformat që shkaktoj mobilizem tek populli Maqedonas, ishte një komunikat e partisë opozitare Maqedonase aso kohë dhe mëro do pëmëne, se gjuha Maqedonase nuk është në propozem, e cila u zbuluan nga vërtet mace. Si pas kësaj analize, lideri i VMRO-s dezinformoj se pranimi i një propozimi të tillë nënkupton se gjua maqedonase është dialekt i bullgarishtës, dërsa edhe partia e majta e kundërshtoj publikisht me qëndrimin se gjua maqedonase nuk është një dialekt dhe fusnop. Me gjithat, si shteksohet në përmbajtjen e vërtet macit, në vetë propozimin frances nuk përmendet fusnota dhe dialektet, si që synohet të imponohet në statusin e partisë e majta, thuhet tutje në këtë analizë. Një lajm tjetër interesant dhe që na la disa dyshime ishte i publikuar në mediumin kurer.mk.
Pyetjen gjatë protestave publikoi një shkrim duke cituar ish ambasadorin Ivica Bocevske, ku bëhej thirrje për bllokadën e gjithë vendit, pasi sipas tij vija e tyre kuqe ishte kushtetuta dhe mbrojtja e gjuhës. Ani pse para kësaj thirrje në një prononcim për media, presidenti francez Macron theksoi se kjo marrëveshje nuk e dhe në dyshim ekzistencën zyrtare të gjuhës maqedonase, e cila është pjesë përbërëse e identitetit. Mënyrë ose si një mekanizëm tensioni në marrëdhënien ndërkombëtare.